Një politike luftojnë për pushtet, janë të interesume dhe më tonë tjenë pjesë e pushtetit në momentet kër ata vlesojnë se është interesit të. Pra ndaj dhe për momentin duhet kryeministri të qartëson pozicionet e ti. Si e shekaj rekonstruimin e qeverisë, në qëfar dimenzioni e parashet, cilët resore mendonaj se për momentin në qeverisjen aktuale nuk janë funkcionale, nuk janë dhe më thonë në drejtim të politikave të reformave dhe gjitha që ajë dhe më thonë deri ta sheka përmëhu, që të pas të shifët se në cilët segmente mund dhe më thonë partit tjera, partit që janë të interesume të futën dhe më thonë në qeverisje, do të kishin mund të japin kontributin e ty edhe në kuptimin profesional, pa edhe në kuptimin kadrovik.